Mirë mbrëma, të dashur shikues. Këto ditë në botë kanë ndodhur gjëra tepër të rëndësishme, të cilat vendosa që t'i diskutoj me mikun dhe kolegun tim Alfred Cako. Do të fillojmë të flasim natyrisht për atë që ka qenë ngjarja më e madhe e kësaj jave, e këtij fillim viti, me rrëmbimin nga forcat speciale amerikane të presidentit në detyrë, presidentit të Venezuelës, Maduro. Do të shikojmë dhe do të diskutojmë së bashku se çfarë pasojash, çfarë përshkallëzimi mund të krijohet nga ky incident. Dhe do të flasim natyrisht pak edhe për situatën në Shqipëri. Sot ka pasur një takim të liderit të Partisë Demokratike Sali Berisha me kryetar të partive të tjera opozitare, po edhe me përfaqësues nga shoqëria civile. Për këto do të diskutoj pra, siç e thash, me mikun dhe kolegun Alfred Cako, të cilit i uroj mirëseardhjen. Mirëmbrëma, Marko Strut. Cako, me këtë radhë ta fillojmë apo do që të merremi me politikën e brendshme? Si duash ti, ti je komandant. Ah, okay, fillojmë atëherë me Maduron. Ato që në anglisht i thon dy centët e tua, pra shkrep një herë të parën, pastaj hym në detaje, diskutojmë. Përshtypja jote e parë. Po, unë them që është duke u rikonfiguruar rendi i ri botëror. Amerika ka dalë në atë politikën e fillim shekullit 20 me doktrinën Monroe, ku nuk lejon fuqitë e tjera evropiane në atë kohë, por tash edhe aziatike, Kinën dhe Rusin, si gjysmë evropiane, gjysmë aziatike, që të kenë ndikim dhe përfitim me politikat e tyre ekonomike dhe gjeopolitike në hemisferën perëndimore të dy Amerikave. Sigurisht që është një goditje që shkaktoi shumë, hapi shumë dritare në politikat e ardhshme botërore që do të ndodhin. Së pari, u vërtetua që Amerika di të bëj operacione speciale. Dhe këta e kuptoi gjithë bota se ç'do të thotë operacion special dhe sa e pregatitur është Amerika në raport me të tjerët për të ndërhyrë, kështu siç ndërhyri në Venezuelë dhe në shumë vende të tjera të botës ku krerët e shteteve të ndryshme mundet që t'i kundërvihen Amerikës me justifikimin e veprimit në mënyra të ndryshme, duke justifikuar nga ana ligjore ose edhe duke thënë që kështu më pëlqen mua, siç tha Trumpi sot në një intervistë në CNN për Groenlandën. Tha, unë kështu e ndjej, tha, dhe nuk pyes, tha, për rregullat ndërkombëtare. Pra, dy gjërat e para që të kanë bërë ty përshtypje është që kemi një luftë tregtare të fortë ndaj Kinës. Prit, kështu e kuptova. Arsyeja që u bë kjo luftë, shkaku i këtij rrëmbimi, ishte ndryshimi i qeverisjes së Venezuelës, për shkak se Venezuela i jepte rreth 60% të prodhimit të saj ja jepte Kinës. Dhe bashkë me naftën që merrte nga Irani, i cili është edhe sot në trazira, ndoshta flasim më vonë, bashkë me naftën e Iranit plotësonin 70% të nevojave të Kinës prej 1.5 miliard banor, me ekonominë e vet prej rreth 20 trilion dollar GDP, plotësonin 70% të nevojave për energji të Kinës, për energji, do me thënë, fosile. Për naftë. Për naftë. Dhe kjo është e para. E dyta është, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë një borxh që po vjen të brendshëm, duke u rritur, borxh kombëtar, i cili po shkon ke 39 trilion, që është një shifër, 33 trilion ka GDP-në e brendshme Shtetet e Bashkuara, është rreth 100 e ca, 110, 115%, po më e rëndësishme është që është duke u rritur me hapa galopant, rritja e borxhit në krahasim me rritjen e prodhimit. Dhe 310 miliard dollar pasuri të depozitave të naftës, të cilat sigurisht nuk mund të merren për njëherë, po me kalimin e disa viteve, përbëjnë Me çmimet e sotme rreth 17 trilion dollar, gati 50% të borxhit publik që kanë Shtetet e Bashkuara. Tashi, pse e thash unë që do ndryshoj politika botërore pas këtij rrëmbimi? E para që variabli parë që doli në pa ishte kjo që e thash, që Shtetet e Bashkuara kanë një aftësi operacionale të veprimeve të tyre për të realizuar operacione të këtilla të pakrahasueshme me asnjë vend tjetër dhe të frikshme për të gjithë sundimtarët dhe politikanët e vendeve që mund t'i thonë Amerikës për gjëra të rëndësishme nesër jo. E dyta, rusët dhe gjithë bota kuptovi që sistemet e mbrojtjes që shiste industria ushtarake ruse, po kjo ndodhi dhe me Iranin, ne? Edhe sistemi mbrojtës konvencional. Mirë, vetëm mos fillo me Iranin se të jo, jo, mirë. Jo, po kur dua akoma të të bëj pyetje për Venezuelën. Kur raketat e Iranit ka përzyer mbrojtjen Iron Dome që kishte amerikane me sistemin Patriot, u ça. Pra, edhe ato nuk e kryen dot funksionin për të bërë mbrojtje kundërajrore të zonave që kishin marrë përsipër, të Izraelit konkretisht, po edhe këtu sistemi SM 300 AV, që është më i avancuar se SM 300, po pak më prapambetur se SM 400, dështoi. Pra nuk hyri në veprim. Dhe e treta, Medvedevi në momentin që u rrëmbye, që ishte ora 2 e 1 minutë dhe më 3 e gjysë me orarin lokal, ai akoma nuk ishte zbritur në New York nga anija ku që po e transportonte, 3 e gjysëm të natës, të mëngjezit, AM, si që kanë amerikanët, Medvedevi që ishte ora 9, shkroi 23 fjalë për një gazetë në një intervistë ruse. Edhe tha, ajo që unë kam kohë që e kam parashikuar dhe më kanë quajtur si skifter, doli e vërtet. E vetmja garanci për të mbrojtur sovranitetin e vendit tonë janë armët bërthamore. Pra, ata që kanë armë të shumta bërthamore ju kthyen retorikës kërcënuese të përdorimit të armëve bërthamore në rast rreziku. Tashi, pse do ndryshoj politika botërore? Do ndryshoj në drejtim të hartimit të politikave energjetike, të cilat çdo vend i botës i ka digjitale. Dhe lufta para se të ishte kinetike, pra që të fillonin bombardimet, goditjet, ishte kibernetike, sepse para se të fillonin luftë, para se të fillonte rrëmbimi, u futën 150 avion, nuk ishin para shumë avion amerikan në një operacion, në krahasim me luftën e gjirit. Dhe do më thënë që në atë kohë luftën e gjirit ishin përdorur një sasi e këtillë avionësh, por tashi teknologjia është rritur. Pra, kur të shikojmë që do ketë një luftë, në fillim do ketë luftë kibernetike digjitale, pra do të goditet sistemi energjetik i vendit, sepse sistemi operacional komandues i ushtrisë në çdo vend të botës është i lidhur me sistemin civil energjetik, hidrik ose atomik, po kryesisht hidrik. Dhe kjo vërtetua në Caracas, ku helikopterët që rrëmbyen, që morën Maduron, kanë fluturuar 100 metro mbi ndërtesat më të larta të Caracasit dhe kanë fluturuar në errësirë. Pse? Sepse në rast se nuk funksionon sistemi mbrojtës digital që ka një vend, ka sisteme të lëvizshme mbrojtëse të cilat ndjekin me sy, po të jetë ditë ose edhe natë, në qoftë se duket objekti dhe u zgjodh një natë me re, dhe mund ta lëvizin sistemin mbrojtës, edhe sëmet janë lëvizse, komandohen nga njerëzit. E lëviz me një makinë, e çon më ande ose më këte dhe e përdor. Dhe mund të goditeshin helikopterët. Mirë, po kur nuk i shikon, atëherë nuk ke si t'i godasësh, sepse duhet ta drejtosh sistemin. Me përafërsi drejt objektit që kërkon të godasësh dhe për shkak të ndjekjes termike që bëjnë bateritë e lëshimit të raketave, kapet objekti dhe goditet. Kurse kur nuk e shikon, qoftë se ai udhëton këte, ti godet te, dhe përveç saj, forcat mbrojtëse të Venezuelës u hutuan nga bumi supersonik i avionëve, të cilët udhëtonin rreth 4 km ose 5 km mbi Sipas disa burimeve ka pasur jo vetëm çaktivizim të rrjetit të energjisë, po ka pasur edhe bllokim të telefonisë, telefonisë celulare, bllokim të internetit. Po, patjetër. Po, rreth një ore gjysmë. Si, do me thënë, funksionon rrjeti internetit. Pa internet, goditet interneti, ky është goditje kibernetike, pra, digital. Rreth një ore gjysmë nuk ka funksionuar asnjë po, mënyrë komunikimi, ata kanë qenë në errësirë. Dhe Trumpi me krenari. Pra, kjo luftë ndryshoi orientimin e politikave të ardhshme të sigurisë. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që lënda e parë më e kërkuar në botë do të jetë uraniumi, nuk do të jenë raketat mbrojtëse SM dhe Patriote të tjera e të tjera, sepse praktika tregoi që ato u çanë, edhe Amerikania dhe Rusia. Dhe traktati mospërhapjes së armëve bërthamore që është vendosur para mbarimit të luftës së ftohtë, nuk do të funksionojë më ashtu siç nuk ka funksionuar në mënyrë selektive deri tash, dhe primadona e lëndëve në tregjet do të jetë uraniumi. E mbledhim pak fokusin prap tek Venezuela dhe pastaj e zgjerojmë dhe shikojmë gjithë me Venezuelën po i lidh. Kjo do ndryshojë. Po bën fokusin botëror. Rrim pak te Venezuela, ngushtësisht çfarë ndodhi në Venezuelë? Në Venezuelë u futën avionët FM-22 Raptor, që quhen. Do me thënë kështu që janë këta grabiqar, do me thënë F-22 grabiqar, mund ta quajmë. Çfarë karakteristik kishin këta avion? Këta avion janë të padukshëm, sepse avionët kontrollohen nga bandat e frekuencave që lëshojnë sistemet mbrojtëse dhe kapet një objekt në qiell dhe SM-ja këtë mund ta bëj në 270 deri 300 km larg, mund ta dalloj një objekt që është në qiell. Mirë po për shkak se njëkohësisht radar kanë dhe vetë avionët që mos përplasen, mos lëshojnë radar që kontrollojnë japin dhe marrin sinjale. Po, japin e marrin përpara. Ky lloj avioni është i padukshëm për shkak të disa kushteve se i nxjerr vetëm rreth 1 cm radarëve të baterive kundërajrore, i nxjerr vetëm 1 cm. Dhe kjo bën që në këtë lloj fsheje që ai bën, se është shumë i ngushtë, në këtë lloj fsheje që bën, ai mund dallohet vetëm 30 km larg. Mirë po, aftësia e tyre për të goditur është mbi 30 km. Dhe kur ata shikojnë dhe ndjejnë që radari i ka perceptuar, ata në një distancë të këtillë mund të shkatrojnë radarin ose raketat në qoftë se i di se ku ndodhen raketat. Avioni tjetër që u fut në lojë është F-35. F-35 është i prodhuar nga Lockheed Martin, që është kompania industriale më e zhvilluara ushtarake në botë, dhe ajo e quan sistemin e kamerave të F-35-ës i quan sytë e Zotit. Edhe thot, sytë e Zotit janë në ekranin tuaj. Mirë po, të gjithë avionët, të gjitha llojet e avionëve, ishin lidhur me njëri tjetrin në mënyrë që të shihej gjithë qielli, toka dhe sistemi i raketave në çfarë niveli ishte kryer realizimi i asgjësimit, dhe kjo është edhe për ta ditur, po dhe për të ngritur moralin e veprimeve të tjera më pas, siç ishin helikopterët. Tashi para se të flas edhe për një avion tjetër, që këta janë gjenerata e pestë e Shteteve të Bashkuara, por në lojë u fut edhe një anije e cila quhet gjenerata e së ardhmes, pra mund ta quajmë gjenerata 6. Kjo bëri Shkatërrimin e rrjetit kibernetik digital të të gjithë Caracasit që për atë që thash që u shkaktua errësirë. Ajo quhet AE 32 JG. Domethënë kjo quhet nga gjenerata e së ardhmes. Tashi këta kishin punuar sepse ky sistem, ky operacioni quheshe Absolute Solution, duke zgjidhje absolute. Ndërsa, domethënë dita e rrëmbimit, kurse operacioni që kish filluar në korrik, duke bërë atë rrethimin nga shumë baza ushtarake të Venezuelës, quheshe shigjetat e jugut, shigjeta e jugut. Dhe ishin aktivizuar mbas korrikut të gjithë agjentët e CIA-s që ndodheshin në pikat e sistemit të sigurisë dhe të komandës të Venezuelës. Maduro kishte pjesën më të afërt të stafit mbrojtës të tij, i kishte kubanez. Dhe në terren ndodheshin 1200 ushtarakë rusë, të cilët janë ofenduar keq për nivelin e tyre operacional taktik të dobët përballë veprimeve të amerikanëve. Dhe në kohën e sulmit, këta kishin një aset të brendshëm, siç kanë deklaruar ministri i Mbrojtjes, i cili ju ka treguar se ku ndodheshe me saktësi Maduroja në momentin që filloi sulmi dhe ishte koha, ka qenë ora 2 e 1 minuta kur është rrëmbyer Maduroja. Pra në orën 2 fiks ndroheshin rojet, më 2 e 1 minuta është bërë ndërhyrja dhe kur ai ka hyrë në dhomën e shpëtimit që kishte mbrojtje shumë speciale me çelik special, ato janë hapur me prerësa termik që krijojnë temperaturë 3000 gradë dhe është hapur dera dhe janë marrë me gjithë bashkëshorten e vet. Para se të fillonte operacioni, një ndërtesë e ngjashme e vendit kryesor ku lëvizte Maduroja në atë se ajo kishte dhe pjesë ndihmëse ndërtesa të tjera, po kjo ndërtesa kryesore ku hynte Maduroja dhe jetonte Maduroja është prodhuar me të njëjtat lloj materiale, me të njëjtat përmasa, me të njëjtën formë arkitektonike në Shtetet e Bashkuara diku pranë Floridës. Dhe është bërë edhe dhoma e mbylljes dhe të gjitha specifikat teknike që kishte ndërtesa e Maduros. Dhe ushtarët e Delta Forcës që hynë dhe të FBI, sepse në aksion morën pjesë dhe agjentë të FBI-t me rroba të FBI-t për t'i dhënë një legjitimitet ndërkombëtar veprimit okay, për kapjen e tij. Tani m'u riktheve në temë, po. Se më the, ja, je ti komandant këtu, po nuk ke përfillë po, komandantin. Po, po, jo, pra të po flasim për Maduron. Jo, jo, po s'duhet merr, nuk duhet merremi kaq shumë me detajet ushtarake të çështjes. Po. Mua më intereson, domethënë politikisht pse ndodhi, juridikisht a është e pranueshme apo jo dhe çfarë pasojash ka për botën. Tani, Trump doli dhe tha pastaj dhe të tjerët pas tij, Hegseth e, e Rubio, kanë ç'nuk kanë thënë këto ditë për Maduron. Kanë thënë, është bosi i drogës i kartelit të diellit, që na sjell kokainën kolumbiane. Del Sol. Po, është i lidhur me Hezbollahun, i përfshirë në terrorizëm ndërkombëtar. Ka falsifikuar zgjedhjet në Amerikë në vitin 2020, është i përzier me makinat e numërimit elektronik të të votave me Smartmatic. Për gjitha këto nuk kemi dëgjuar asnjë provë. Uh, pastaj kanë thënë nëpër dhëmbë të nesërmen që ne nuk lejojmë këtu në oborrin tonë të huaj, pra të vinë rusë, kinezë, iranianë. Pastaj janë ankuar që ky ka lidhje të forta me Fidel Castron, dhe kanë thënë që edhe rojet personale i ka kubaneze në në shumicë dhe kjo është e vërtetë sepse ka pranuar Kuba që janë vrarë 32 vetë ka rreth nga 40 vetë nga 40 që janë vrarë kanë qenë po. kubaneze. Tani pyetja ime për ty është kjo. Pse duhet të thonë 10 arsye kur mjafton një, qoftë se ajo është e vërtetë, e sinqertë, e ndershme dhe e drejtë, nuk ka nevojë për 10 arsye. Shiko, për të ndëshkuar një. Nga këto që thashë unë, cilat beson ti? E di gjykata përse e ka dënuar Maduron? S'e ka dënuar. Në vitin 2020, jo, e ka shpallur fajtor. Në vitin 2020, gjykatat e New Yorkut e kanë shpallur fajtor për përfshirjen në kontrabandën e drogës në Shtetet e Bashkuara. Dhe për këtë ka një dëshmitar kyç që është bazuar gjykata. Ky dëshmitar është ish shefi i shërbimeve sekrete në kohën e këtij para Maduros, Chavez. Hugo Chavezit, i cili deri në vitin 2015, se Chavez i vdiq më 2013, deri në 2015 ky ka qenë përsëri shefi i shërbimit sekret të Venezuelës dhe në vitin 2015 ky u largua nga puna si shefi i shërbimit sekret me dëshirën e vet dhe hyri politikës dhe u bë deputet. Dhe hyri në partinë e Maduros dhe qe një nga mbështetësit më të mëdhenj të Maduros deri në vitin 2017 në mos gaboj. Në vitin 2017, këta u grindën me njëri tjetrin dhe ai u arratis nga frika se mos Maduro e fuste në burg. Dhe rinte i fshehur në Spanjë. Në Spanjë e kapën shërbimet sekrete CIA, ku jetonte, e kapi e rrëmbevi dhe e mori dhe e dënuan për përfshirje në trafikun e drogës kur ka qenë shefi i shërbimeve sekrete. Ky i pranoi, sepse këta i vunë, i thanë, qofse ti i pranon, do kesh ulje dënimin, qofse si pranon, ne kemi fakte që ti e ke bërë këtë dhe këti kishin nxjerrë ca dëshmitar tjerë. Dhe i kanë thënë që në qoftë se ti deponon për Maduron që dhe ai ka dijeni dhe është i përfshirë në kontrabandën e drogës me pjesëmarrjen e shtetit drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ti do të kesh ulje të mëdha dënimi. Dhe ky ka dëshmuar që Maduroja është i përfshirë. Dhe mbi bazën e këtij deponimi të këtij njeriu të rëndësishëm, kryesisht gjykata ka vendosur dënimin e Maduros. Dhe Trump nuk e quan këtë një operacion rrëmbimi, po e quan kapje të një njeriu të dënuar nga gjykata. Dhe kjo është arsyeja pse merrnin pjesë FBI. Dhe ky thot, operacionin nuk e bëri ushtria, thot. Ushtria e realizoi, thot, por ushtrisë i kish kërkuar ndihmë FBI për ta kapur këtë kriminal i cili ishte arratisur dhe nuk kishim mundësi ta dënonim. Ti beson se Jo. se Maduro është vërtet shkaku për të shqetësuar Amerika për narkoterrorizëm, se e kanë quajtur narkoterrorist. Shiko, që vendet që janë në vështirësi ekonomike, këta që janë të lidhur me të majtën e kanë qef kontrabandat, kjo s'diskutohet. Jo, nuk po ti them ke që- kohën e unë s'po them Roxhës, që po Maduro- Roxha një pjesë të madhe të ekonomisë e mbante me kontrabandë, me mafien Nuk po them unë që Maduro është engjëll. siciliane, me mafien kalabreze, me mafien zvicerane. Një sekond Cako, se nuk po të kundërshtoj, unë nuk po them unë që Maduro është engjëll, nuk po them që Maduro nuk ka bërë kurrë kontrabandë droge. Po them aty që kanë thënë amerikanët deri dje, 90% e drogës në Amerikë hyn nga Meksika. Nuk hyn nga Venezuela. Meksika E para, e dyta. Prodhuesi më i madh i kokainës është Kolumbia. Nuk është Venezuela, Venezuela s'është as e dyta as e treta. Unë nuk e di a prodhon kokainë, po në tre vendet e para nuk është. Kush? Venezuela. Në tre vendet e Jo, para prodhuese është të vend kokainës. transporti, jo prodhues. Në rregull, si është vend transporti kur Venezuela është këtu, Kolumbia është këtu, Amerika është këtu? Si shkon droga këtej, pastaj kthehet. Mos e llogarit kështu kalimin Pastaj ta thash, e 90% mallrave kontraband në vijën më të shkurtër. Po patjetër që është. Më kupton, se Patjetër që është s'ka arsye. logjikë kjo, sepse nuk ka ndonjë diferencë të madhe nga Venezuela dhe nga Kolumbia, edhe nga ana gjeografike, një diferencë vogël. Ata ka raste që i kanë bërë dhe nga Spanja. E kanë sjellë në Spanjë dhe nga Spanja e kanë çuar në Amerikë. Pse? Sepse atje ka qenë mundësia më e madhe për t'i kaluar. Po, më mirë, dakor, po ku janë provat për këtë? Vet Amerika, siç ta thash, e pranon që 90% e drogës hyn nga Meksika. Shiko tash. Ky presidenti i Meksikës do merret peng? Po do merret patjetër. A do merret Jo, peng te ky? Jo, Okej. presidenti i Meksikës është sioniste. Shiko. Po të shikosh artën, ja u t'ja jap unë tash i regjis, vendet në jug perëndim të Amerikës së Jugut janë të gjitha nën kontrollin sionist. Argentina, Kili, Paraguay, Uruguay, i ke të gjitha ti e ke para të presidentin e Argjentinës sa entuziast për Pra, po kapjen? më thua që nuk është droga, pra. Jo, pra, janë arsye të Në rregull, pra, gjeopolitikës. këtë po them edhe unë. Është doktrina Monroe, ta thash që në fillim, Sepse që s'ka atë një- zonë duan ta kontrollojnë, Dakor, pra. sionistët dhe sionistët protestantë. Se një muaj më parë, po ky Trump i ka falur 44 vjet të burg ish presidentit Hondurasit. Po. U dënua me 45 vjet, presidenti Trump ka thënë që do ta do, do ta marrim dhe presidentin kolumbian. Bile do ta marrim dhe atë të Meksikës. Jo, jo, jo presidentin, po do marrim poli, politikat e Meksikës si qere mbrapa karrocës së Shteteve të Bashkuara. Ti e di që është ai plani për të krijuar atë që quhet Amero dollari. Pra, Tani, do bashkohet ekonomia Meksik, Kanada, pas Groenlandës e ka radhën Kanadaja, e ka radhën Kanadaja. Shtetet e Bashkuara ndahen, janë ndarë nga NATO evropiane dhe nga Evropa. Sepse kurorës britanike ata kërkojnë t'i marrin edhe Groenlandën, se Groenlanda ishte nga Danimarka, po Danimarka shumë e lidhur me City of London dhe njëkohësisht t'i marrësh Kanadan Anglisë do të thotë që Anglia gjithë atë sistem të qeverisjes ose siç qeverisjes sekrete ose deep state siç e quajnë, pra deep state-i amerikan prej një shekulli buronte burimin dhe fuqinë e kishte nga Kanadaja në mënyrë të fshehtë. Do të Britania nëpërmjet Kanadas ushtronte presion të madh mbi qarqet pra, politike. Merremi vesh që nuk ka qenë droga arsyeja për marrjen peng të Maduros. Po edhe droga, po jo kryesorja. Jo 90% e drogës siç thash kryesorja ta thash unë, është gjeopolitike largimi i Kinës që, që Kina mos ketë burime energjetike, t'i ngelet vetëm Rusia. Droga që është në krye të listës që po shkakton problemet më të mëdha në Amerikë është fentanili. Fentanili as prodhohet, as trafikohet nga Venezuela. Nuk e ka thënë kurrë të paktën SHBA-ja që Venezuela merret me trafik fentanili nga fentanili. Kina dhe nga Meksika, domethënë e po, pra, prodhojnë në Kinë dhe e po, shpërndajnë pra, nga Meksika. Pikërisht. Dhe nga Kanada. Dhe nga Kanada. Tha, doli dhe tha, s'ka lidhje me naftën kjo, s'kemi nevojë për naftën e këtyre, ne kemi po. naftën tonë. Po, kështu tha, po. Nesërmen tha, do na japin këta naftë neve, do marrim neve 30 deri në 50 milion fuçi, do t'i shesim ne, e do do vendos unë si president i Amerikës se si do përdoren ato. Plus ja, po i të përshtypje qëllimi është të ulin çmimin e naftës sepse Amerika i tejkalon ato nevojat e veta për naftë dhe pjesën tjetër do që ta ulë në tregjet ndërkombëtare me qëllim që të dëmtojë Rusinë, e cila një pjesë madhe të ekonomisë saj të luftës e bazon ke shitja e naftës dhe duke ulur në tregjet ndërkombëtare çmimin e naftës, do detyrohet dhe Rusia ta ulë dhe të, të paksojë të ardhurat e saj dhe kontributin. Po nëse fillon lufta në Iran, çmimi nuk do ulet. Do rritet. Dhe ti vetë the që ka rrezik të fillojë lufta në Iran. Ka raporte të agjencive të ndryshme që flasin për evakuim të stafeve diplomatike nga Libani, nga Izraeli dhe nga Irani. Po. Pra, mund të jetë çështje orësh, tu, ndoshta Turqia, jo ditësh. Shërbimi MEK-u. Ë, domethënë këta që janë të djathtët ose mbretërorët, MEK-u që është duke neve i Iranit. CIA, Mossadi, MI6-i, të gjitha janë të përfshira në këto rebelimet që kanë filluar të ndodhin në Iran. Në Iran. Turqia mendon që do përfitojë ndonjë pjesë nga territoret iraniane për ta marrë në kontroll, por në fakt unë mendoj që shumë shpejt radha do t'i vijë Turqisë sepse nëpërmjet kurdëve kjo gjë që po ndodh sot në, në Iran me rebelimet do t'i ndodhë Turqisë nëpërmjet kurdëve dhe duke u hapur Turqia ë Si e parashikon Iranin? Pastaj flasim edhe për Turqinë. Do të rrëzohet regjimi në Iran? Do të ketë luftë civile, do të ketë luftë të nxehtë Izrael-Iran, do të ndërhyjë SHBA. Jo, unë mendoj që do të ndodhë ajo që ka thënë dikur Albert Piquet. Që? Në vitet 1878, ai i dërgonte një letër Giuseppe Mazzinit, Albert Piquet ishte kreu i masonerisë në Amerikë, Giuseppe Mazzini ishte kreu i masonerisë evropiane, i caktuar nga Rothschildët, dhe ishte revolucion, revolucionar italian, Ishte ai që ka bërë shumë akte terroriste, ka vrarë edhe gruan e perandorit austro-hungarez, mhm. Fifin, dhe ky i shkruante, i thoshte, ne kemi vendosur të bëjmë tre luftra botërore. Në luftën e parë do shkatërrojmë gjitha perandoritë tradicionale që janë kundër nesh, siç është perandoria osmane, siç është perandoria Habsburge, siç është perandoria Romanov, siç është Hohenzollern ose Hohenstauf, Dhe më përpara kishin shkatërruar dhe perandorinë franceze me revolucionin borgjez francez. Këtë do ta vazhdojmë, tha, dhe kjo do mbyllet me luftën e parë botërore. Mbas luftës së parë botërore, ne do të krijojmë dy shtete të fuqishme mbi dy ideologji kundërshtare. Njëra do quhet nazizëm dhe do ta vendosim në Gjermani dhe tjetra quhet komunizëm, do ta vendosim në Rusi, pasi t'i zhdukim këto dinastitë. Nga konflikti këtyre dy të dyjave, sionizmit dhe komunizmit, më fal, nazizmit dhe komunizmit, do të lindë një ideologji tjetër, të cilat do shkatërrohen këto të dyja, do të lindë një ideologji tjetër që quhet sionizëm, i cili do të jetë armiku i Islamit. Dhe luftën e tretë botërore do ta zhvillojmë midis këtyre të trejave, këtyre të dyjave, sionizmit dhe islamit. Dhe në fund, thotë ai, kjo ka lidhje me pyetjen që më bëre, ne do t'i shkatërrojmë të dyja këto, thotë, edhe sionistët, edhe islamin, dhe do t'i zhdukim fetë dhe do ta kalojmë botën në terror. Dhe kur njerëzit nga gërmadhat të kërkojnë rend, paqe dhe drejtësi, atë do të mund t'jua ofrojmë ne. Por ky rend dhe kjo paqe ka një çmim dhe çmimi është kontrolli. Ata duhet të kuptojnë që Zoti ynë Luciferi është Zoti që tashmë ka vendosur sundimin e vet mbi tokë dhe nuk është Jahvehu apo Zoti apo Allahu që ata kanë besuar në për periudha të gjata në epoka të ndryshme. Pra, unë mendoj që një nga opsionet është ky që do shkatërrohen të dyja nga kjo luftë e gjatë. Nuk them për tash shpejt, do shkatërrohet dhe sionizmi dhe islami. Domethënë Arabia Saudite, Turqia, muslimane. Dakor, po Islami është diçka shumë më e madhe se sa Irani. Unë them në këtë përplasje të drejtpërdrejtë Iran Izrael. Jo, po them në plan afatgjatë, nuk po them sot. Irani, Palestina, Libani, Libia, të gjitha do përplasen me Izraelin në një luftë afatgjatë, 5 vjeçare, 6 vjeçare, 7 vjeçare deri në vitin 33. Dhe mund të shkatërrohen të dyja, edhe Izraeli, edhe këto në qoftë se këta e kanë këtë gjë në plan. Izraeli sigurisht ka një fuqi të madhe se është armë bërtha, ka armë bërthamore, është fuqi ushtarake me armë bërthamore, ka mbi 300 koka bërthamore dhe testata lëshimi për secilën prej tyre në distanca mbi 10.000 km që mund të arrijnë në çdo pikë të, të planetit, në qoftë se i lëshojnë. Pra, ne jemi në, domethënë, lufta e tretë botërore në fakt ka filluar, por edhe për mua ka filluar. Ne ne do ta kuptojmë kur Amerika të marrë Groenlandën shumë shpejt me forcë dhe të dalë nga NATO-ja dhe Evropa të hyjë në konflikt me Amerikën. Ministri i Mbrojtjes të Britanisë deklaroi që strukturat e vjetra po prishen, miqtë e djeshëm janë bërë armiq të sotëm. Ne duhet të rivendosim fuqinë dhe supremacinë tonë që na lanë të parët tanë trashëgim, gjyshërit tanë dhe stërgjyshërit tanë. Nuk duhet të lejojmë që statusi i Britanisë të bjerë nga kjo trashëgimi dhe për këtë kërkohet gjak dhe shumë mund dhe djersë dhe dhunë, tha ministri i mbrojtjes, këto s'i them unë, se thonë njerëzit o ça flet ky, ça thotë ky. Se nuk i ndjekin lajmet, nuk ashtu dhe edhe kur ju themi ne ndonjë gjë, nuk pranojnë të mësojnë. Gjithë ditën rrinë shikojnë këto emisionet e argëtimit. Dhe Kina mund të fillojë luftën me Tajvanin, me Japoninë, e cila e ka kërcënuar Japonia që në qoftë se futesh në Tajvan ke punë me mua. Ka vendosur në disa ishuj që janë rreth 200 milje larg Tajvanit, që janë në kontrollin e Japonisë, ka vendosur raketa me rreze të gjatë dhe të mesme veprimi për të goditur anijet luftarake kineze në qoftë se ato do të angazhohen në luftë. Kina kërkon të bëhet kontrolluesja e madhe e Oqeanit Paqësor poshtë Detit të Kinës Jugore. Kina ka vetëm një dalje në oqean, ka vetëm Oqeanin Paqësor, Rusia ka vetëm Oqeanin e Ngrirë të Veriut, në veri. Kurse Shtetet e Bashkuara kanë fatin që janë në mes të dy oqeaneve dhe që të bëhesh superfuqi e parë e botës, duhet që të kontrollosh rrugët detare dhe rrugët e oqeaneve dhe këtë më së shumti e realizojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por mbi 800 baza mendoj që ajrore dhe detare nëpër botë. Sot një nga politikanët më në zë të Austrisë ka deklaruar që në rast se Amerika pushton Groenlandën, atëherë ne duhet t'i kapim të gjitha bazat, nga Avianjoja e deri në veri, nga lindja në perëndim, nga Franca edhe deri në Poloni dhe në Bullgari, ne duhet t'i kapim dhe t'i marrim bazat ushtarake dhe Shtetet e Bashkuara pa këto baza nuk do të jenë me ajo superfuqi që që do të thotë do hyjnë në luftë, do hyjnë po, Austria në luftë. Po sa kohë kam që Shtetet e Bashkuara nuk i lëshojnë bazat. Po pse do rezistojnë të luftojnë ato brenda Evropës me Evropën? Po unë them që s'guxon Europa të shpallë luftë Amerikës. Mirë, kjo është një shprehje e këtij, unë po them. Për shembull, vendi që SHBA ka më shumë baza në Europë, kam përshtypjen që është Italia. Imagjinon ti italianët të ngrihen të luftojnë për të rimarrë bazat? Nuk e di se çfarë mund ndodh, po çdo gjë mund ndodh. Nuk okay. Nuk është italianët populli, ato do t'i marrë ushtria e NATO-s evropiane. Do t'i jap ultimatum Shtetet e Bashkuara. Po s'ka ushtri në Europë, po nuk s'ka. S'ka as trupa, s'ka as teknologji. Hiq Britaninë, hiq dhe Francën që ka armë bërthamore, por që nuk mund t'i përdori dot në Europë. Ato që janë më të 70.000 ka Amerika ushtar të përhapur në të gjithë Evropën. 70.000 ushtar. Ti kujton se ti që NATO do prishet? Ha? Ti bindu që NATO do prishet? Unë them që NATO do prishet. Putini është në aleancë me Trumpin, ashtu siç ka qenë Abraham Lincolni me Car Nikollën e parë në kohën e luftës civile kur në mirëkuptim do thoja unë, jo në aleancë. Unë e shikoj kështu. Unë po them që po ndajnë sferat e influencës po pra, dhe këto, mirëkuptim për territoret. Ti merru me Amerikën Latine, më lër mua gjysmën e Europës, gjysmën e Afrikës, se më duhen edhe mua ca minerale të rrallës, të duhen vetëm ty. Rusia ka kapur një pjesë të brezit të dytë poshtë Saharas, janë një grup vendesh, Burkina Faso, Nigeri, janë një grup. Edhe Kina shumë e fuqishme në Afrikë. Po, edhe Kina, por Kina do të largohet nga të gjitha këto territore dhe do të mbajë vetëm zonën e Oqeanisë, do kontrollojë. Japonia do ketë një lloj Do ta largojë Amerika me luftë, me paqe, se besoj se me marrëveshje do bëhen këto. Jo me luftë proxy, luftë me prokur? Kina do të kontrollojë, po do ketë luftra të vogla, të kontrolluara, dhe që do të prodhojnë këto rezultate, sepse ka shumë lidera shtetesh të cilët nuk i kontrollon dot Illuminati ose Kill Illuminati, dhe këta do të mposhten me dhunë. Kurse këta kryesorët, aktorët kryesorë dhe që kanë spektrin e fuqisë në rajone të veçanta, siç është Kina, Rusia, Shtetet e Bashkuara, këta janë aktorë që e kanë marrë urdhrin nga regjizori, ti do bësh këtë, do kontrollosh këtë, ti do bësh këtë, do kontrollosh këtë, dhe burimet financiare ekzistojnë që këto të krijojnë dhe të kenë superioritet ushtarak dhe ekonomik që të nënshtrojnë të gjithë ata që do t'ju kundërvihen, dhe këta që do kundërvihen këtij plani të kontrollit të botës nga tre superfuqi, do të eliminohen. Cako do mbijetoj BE-ja? Ta bëj këtë pyetje sepse Trumpi nuk e ka fshehur kurrë antipatinë e vet për BE-n, e ka thënë hapur që nuk e pëlqen si organizat. Dhe pakënaqësitë e tij për NATO gjithashtu janë të njohura, ndërkohë që shohim që po kalon nga një politikë kolektiviste ndaj BE-s në një politikë me shtete individuale, pra po shfaq raport më të ngushtë me Orbanin, me Polakun, pavarësisht se Tusku nuk është në krahun e tij politik, dhe me Melonin, pra duket sikur po i thot BE-s edhe NATO-s që këtej e tutje marrëdhëniet do jenë bilaterale. Po mirë, jo marrëdhënie kolektive 25, 27. Kjo ka disa arsye që ndodh. Trumpi duke i mbajtur këta afër, i mban sepse këta kanë ndjekur politika. Meloni konsiderohet si politikane e djathtë me partinë e vet. Gjasme. Dhe Trumpi sigurisht që si konservator që është, si republikan, do përpiqet që të largojë gjithë aktorët e vjetër. të së majtës që kanë qeverisur Evropën këto 15 vjetët e fundit, sidomos, dhe këtë e justifikon me këtë që këta janë konservator dhe janë mendjehapur dhe nuk ju binden politikave të verbra. Ti e pe si foli Trumpi kur foli për këta homoseksualët, përmendi kështu me zhargon. Filloi të imitonte kështu kur domethënë si flasin ata me zë të hollë, edhe thashë unë nuk jam dakord me ata, tha, që kërkojnë privilegje, tha, duam privilegje, po i thashë ato. Edhe Orbani ka ndjekur politikat cilat Vensi shpalli që në vizitën e parë këtu. Po, Orbani mund thuhet me gojën plot që është kryeministri më trumpist në Europë. Po edhe në imigracion është shumë i rrept. Po. Kufizimin e agjendës LGBT. Janë të rrept kritik ndaj luftës në Poloni, në më fal në Ukrainë. E quajti të justifikuar luftën të provokuar Rusinë në veprimet e saj, ndryshe nga demagogjia që përdornin këta kabalistët me në krye Bidenin, që theshin që ishte një akt i pa. Çfarë e pret Shqipërinë nëse prishet NATO dhe BE-ja? Çfarë i mbetet Shqipërisë të bëjë? Shikon, qofse Shtetet e Bashkuara largohen nga Ballkani, sigurisht ky është një lajm i keq për Shqipërinë, sepse unë nuk besoj që do të ikë baza nga Bondsteel-i, as në Kuçov nuk do ikin amerikanët, por NATO do pushojë së ekzistuari, mendoj unë. Prandaj thash që do të ketë marrëdhënie bilaterale Shiko, Amerika këtë po që se Evropa, BE-ja do të hyjë në luftë, jo vetëm të nxehtë, po dhe luftë ekonomike, tregtare me Shtetet e Bashkuara, Shtetet e Bashkuara do t'ju bjerë ndikimi, sepse ata nuk do të lejojnë që të ketë ndikim në Ballkan. Do të ketë një luftë të ashpër mes, qofse s'do ketë luftë të nxehtë për kontrollin e Ballkanit. Kurse në qofse do ketë luftë të nxehtë mes Evropës, që s'është çudi, dhe Shteteve të Bashkuara, sidomos në momentin që Trumpi do të shpreh atë dëshirën e vet nga fundi i mandatit, ndoshta nga fundi i vitit të tretë, të marrë Kanadan, pasi ta izoloj, ky kryeministri që pasoi Trudon në Kanada, Bernier. Më fal, jo Bernier. Carney. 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 Ky është shumë i thekur mbas City of London, ka qenë guvernatori i Kanadas, ka qenë guvernatori i Bankës Qendrore të Anglisë, ka qenë një nga hartuesit kryesor të agjendave jeshile në OKB, ku propagandoheshin mbyllja hidrocentral e këtyre termocentraleve. Njeriu i BlackRock, po, edhe i Davos. Njeri shumë i rëndësishëm, po kështu ka qenë edhe kjo zëvendës kryeministre, e cila dha dorëheqjen dhe të gjithë mendonin se si mund të jap dorëheqje njeri kaq e dashur për figurë kaq e dashur për kabalën, si ka mundësi që në këtë karnein dha dorëheqje. Ajo u caktua si këshilltarja kryesore e Zelenskit për politikat e tij të jashtme, pra një njeri i besuar i kabalës, ju caktua një njeriu të besuar tjetër që është në luftë në Rusinë. Se më përmende Zelenskin, e more veç çka po thën këto thakma këto dy ditë e fundit? Është bërë simpatik shumë Zelenski. Çka ka thënë? Dje ka thënë që se politika është shumë dinamike dhe ka lajme pafund. Po, Zelenski është personazh gallat. Dje ka thënë që Zelenski është ky miku i Ramës apo jo që e thirrin në Tiranë kështu apo po, pra atë Veliaj që i ka premtuar që do t'i bëj shkollat në Kiev, do i rindërtoj Veliaj sapo dalin nga burgu. Veliaj. Zelenski ka thënë çakëllira janë këta. Ka thënë që unë e kuptoj që SHBA nuk është dakord, nuk na shikon në NATO. Po çdo gjë në këtë jetë është e përkohshme. Politikanët ndrojnë mendim, politikanët ikin, zëvendësohen nga të tjerë ose vdesin. E kupton tani Zelenski i bën presion Trumpit që ti mund të vdesësh. Po, e para kjo dhe e dyta. Nga Zoti ose mund të vrasim dhe neve me Po, dhe e dyta që të nesërmen që është marr Maduro nga SHBA-ja, ka thënë tani SHBA-ja duhet bëjë të njëjtën gjë me Kadirovin. Duhet të shkojë në Çeçeni të marrë Kadirovin. Edhe Kadirovi ka dalë ka thënë ore ti palaço, po ti pse s'kërcënon vetë? Ti je burrë, hajde më merr ti. Pse i kërkon të tretëve ti të më marrin mua? Kurse Medvedevi i tha Trumpit tashi mbasi more atë, duhet të marrësh dhe këtë. Mercin e tha në Gjermani tha, sepse është i çmendur. Po Zelenski po, ka mbaruar mandati, duhet po të ikë. Luftë. A kthehemi pak te Shqipëria mos sepse më shkriu kjo Partia Demokratike me të gjithë personazhet e vet spikatur në rrjetet sociale, të gjithë duke brohoritur për arrestimin e Madurës e duke thënë por Rama Duro kur do arrestohet. Po. Ndërkohë thonë që ka një ftesë Rama për t'u paraqitur si njeri që ka dijeni për ngjarjen në një hetim që po kryhet në SHBA. Thuhet, uh, thuhet që do të udhëtojë për në SHBA në datën 20 janar. Do na kthehet vallë thua apo nuk do na kthehet? Unë uh, them që do kthehet. Këta uh, të Partisë Demokratike në përgjithësi këtu domethënë quhen opozitar ose të djathtë meqenëse e majta është në pushtet, Partia Socialiste, por këta në, nuk mund të quhen Trumpistë, sepse këta në shumicën e agjendave që kanë ndjekur Trumpi, këta nuk i kanë mbështetur. Tashi këta mbështesin këtë rrëmbimin e Maduros, për shkak se shumica e vendeve të kabalës nuk guxuan ta kundërshtonin. E kundërshtuan vetëm Kina, Rusia, ë kjo... Formalisht e kanë kundërshtuar pothuajse të gjithë. Jo, Aspektin, Britania, Britania tha të drejtës Britania e kanë cituar të gjithë. Ne nuk kemi marrë pjesë tha në operacion, thanë britanikët kaq, por nuk thanë as e përshëndesim asgjë. Kryeministri Starmer. Ë Merci doli kundër, Ë, po pra, po reagimi ka qenë i ftohtë, kanë kanë theksuar vetëm aspektin juridik. Po asnjë nuk ka thënë që nuk ka drejtë ta bëjë Amerika, nuk ka drejtë. Ditën tjetër që bëri Trumpi këtë duke shkelur rregullat ndërkombëtare, siç pretendojnë kundërshtarët e këtij rrëmbimi, dhe ka diskutime të mëdha në lidhje me këtë, nëse janë shkelur rregullat apo Trumpi ka të drejtë mbi bazën e atij vendimit të gjykatës mbi rregullat ndërkombëtare. Unë s'e di këtë vendim gjykate, do ta kërkoj. Po, po, është vendimi i gjykatës, po atë, pra atë thotë e arrestuam, të zbatuam vendimin e gjykatës. Për ta gjykuar. Jo, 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 është e kanë nxjerrë përpara dënuar. Okej. Është i dënuar nga gjykata, ai është i është caktuar dhe burgu ku do rri, ai është në burg, nuk është i parandaluar. Jo, ai, unë e di që është në paraburgim dhe ka dalë përpara gjykatës. Ka bërë deklarimin e parë, ka thënë jam i pafajshëm, jam i burgosur politik edhe do të fillojë procesi. Ai është i dënuar. Ka një padi për 15 Nuk e di tash çfarë procedura do ndjekin, meqenëse dhe do të dish në këtë padinë për 15 faqe nuk flitet fare për kartelin e diellit, nuk ekziston fare. Domethënë kartelin e diellit ia kanë dhënë popullatës ta përtyp si çamçakiz me me mediat, po Ok, vazhdo. Ë dhe ë Partia Demokratike meqenëse këto shtetet e kabalës ku bazohet shumë Berisha dhe i ndjek shumë gjithë agjendat e tyre, për shembull nuk ka dalë kundër LGTB-s. Ë nuk ka dalë kundër abortit. Cako, më, sapo e verifikova, nuk është dënuar ndonjëherë Maduro. Vazhdojmë. Është i dyshuar, po jo i dënuar. Nuk ka pasur proces ndaj tij. Vazhdojmë, vazhdojmë pa problem. Po pse u arrestua ai? Si u arrestua? Sepse ka një akuzë ndaj tij. Po akuza mund të kesh edhe ti dhe unë. Kjo s'do të thotë që duhet na rrëmbejnë. Jo, po kur ti ke kur i ke nga Amerika, kur i ke nga Amerika të rrëmbejnë. Ja, nuk Shiko, por ne prandaj thamë po, që drejta është në Amerikë, po jo të vinë të rrëmbejnë këtu. Ai ta bën gjyqin në mungesë, ti mund të mos jesh, ke bërë një krim, je i dyshuar. Jo, po pse Noriega, Noriega si ia bën? Nuk e di, s'e mbaj mend mirë tash se duhet ta update-ojmë ti. Edhe edhe pushtuan Panaman po, bile. Hynë dhe e morën, po kishte akuzë, kishte kishte jo dënim. Kishte kërkesë për arrestimin e tij nga gjykata. Dhe po pra, edhe për po, këtë ka pasur. Ë, ë, pra ky është marrë me vendim gjykate, jo me vendim politik të Trumpit, me vendim gjykate. Vendim gjykate për arrest, jo për dënim, jo po, për të vuajtur. Ndoshta për arrest. Okay. Po unë e di që atë që të tregova atë historinë që dëshmitari kryesor Po, po atë atë e di. Dhe pritet që ai t'i dalë në gjyq tani po, në New York. Po. Ë dhe ë Partia Demokratike për shembull nuk i ka dalë në krah për shumë vendime pozitive që ka marrë qeveria. Ja këto të tre ditëve të fundit. Po, po janë këto. Për vaksinat e për ushqimin po, për, për vaksinat nuk do jenë me detyrim, është ulur numri i vaksinave, janë hequr nga 70 e sa 72. 72. 11. Po, janë lënë 10 a 11. Dhe nuk do të merren disa herë vaksinat, po do të merren vetëm një herë, nuk do ketë vaksina multipolare, do të ketë vetëm multiple. Ha? Multiple, të shumëfishta, që ose ajo, multivalente. Ja, polivalente. Do të jetë vetëm për një qëllim dhe mbi të gjitha nuk do të ketë metale të rënda si mërkuri, alumini dhe metale të tjera, të cilat i futin në vaksinë për t'i mbajtur Big Pharma njerëzit e smurë me Alzheimer, me demencë, me smundje Doktori si mjek që është duhet ishte i pari pro. Ti për po, doktori si Po kush Tritan si profesion. Jo, po Berisha. Tritan Budallashe. Berisha pse nuk e di Berisha këtë? Po dhe Berisha bashkë. E ka atë kulturë. Këta nuk kanë dalë të vend. Vetëm këtu e përkrahin Amerikën ata se kanë iluzione se me qenë në qoftë se do ta kërkojnë këta, atëherë Rama do të rrëmbehet. Sigurisht, Berisha ka luajtur një rol nëpërmjet atij këshilltarit për çështjet zgjedhore që kishte këtu të Trumpit, si quhesh ai se harrova. Ah, LaCivita. LaCivita. LaCivita ka punuar në fakt për këtë çështje, po sigurisht jo në interesin e Berishës, por në interesin e Shteteve të Bashkuara. Dihet që perandoritë janë grabitqare dhe kërkojnë aty ku ka lek t'i rrëmbejnë duke u justifikuar me veprime ligjore. Këtu para s'ka pse e ka ngrënë të tëra Në Shqipëri mund të merren nga krimi dhe korrupsioni mund të grumbullohen mbi 100 miliard dollar dhe unë e kam thënë me kohë që SPAK-u që do të duket sikur do vendos drejtësi në Shqipëri, në fakt do krijojë një fukarallek shumë të madh, se në qoftë se do shkatërrohen këta oligarkët, ku janë të punësuar shumë shqiptarë, atëherë do të ngelen shumë të papunë, do të bjerë niveli i jetesës në Shqipëri dhe në qoftë se ka një numër X njerëzish që ikin mesatarisht në vit, do të ketë X plus Y, ku Y është një numër pozitiv, jo negativ. Pra, do të ketë një rritje të numrit të emigrantëve dhe një rritje të numrit të emigrantëve të huaj që do të hyjnë në Shqipëri, kryesisht ata me ngjyrë që do popullojnë vendin tonë dhe do realizojnë atë që Kabala e ka ende Jemi në 10 minutën e fundit. Hmm? Jemi në 10 minutën e fundit. Po. Dua që të merrem në këto 10 minuta me këtë takimin që ka bërë sot Berisha me kryetarët e partive opozitare dhe përfaqësues nga shoqëria civile. Duhet theksuar që disa parti nuk kanë marrë pjesë. Pra mundësia Shqipëria bëhet Lëvizja Bashkë nuk kanë marrë pjesë, e kanë refuzuar ftesën e Berishës dhe gjithashtu ka dhe aktorë të tjerë që e kanë refuzuar ftesën. Si e shikon këtë takimin e sotshëm? Kjo është një Berisha si një ujk i vjetër për kur e ndjen erën e pushtetit si peshkaqeni erën e gjakut, përpiqet të krijojë organizime adekuate, të përshtatshme për të qenë të gatshëm si informacion luftimi për të marrë pushtetin në rast se krijohen kushtet. Ai mendon se Rama mund të marrë një goditje prej njerëzve të LaCivitës dhe e ngarkuara me punë këtu që ka ardhur në ambasadën amerikane është e dërguar me nën influencën e LaCivitës prej Trumpit dhe ekipet e CIA-s në ambasadën amerikane në Shqipëri merren me studimin se sa lek mund të mbledhin me korrje shirjen amerikanët këtu në Shqipëri dhe janë duke parë argumentimet ligjore se si mund t'i bëjnë duke u kopsitur të gjithëve dosjet për t'i kërcënuar dhe për t'u marrë lekët. Dhe Berisha kujton se ka ardhur ora e tij për t'u rizgjedhur në krye të shtetit shqiptar. Po unë mendoj që Berisha nuk është më një i preferuar për të vazhduar politikën. E vetmja mënyrë që Berisha mund të kontrollojë në një farë mënyre politikën e ardhshme shqiptare është të vendosë Berishian njerëz të tij në krye të politikës dhe nëpërmjet tyre të përpiqet të krijojë atë polin e fuqishëm të opozitës për të grumbulluar gjithë të tjerët, por që të ndodhë kjo është e vështirë dhe nga brenda dhe ka shumë faktorë që ndikojnë. Ti the që nuk ka marrë pjesë kjo partia e Lapajt që as mundësia. Mund ta quajmë parlamentare këtë apo është ajo avokati parlamentare sepse ka një e ka një e ka një deputet. Jo, jo. Sikur e mori ai, më duket jo, apo jo, ky. Jo, jo, Lapaj e ka. Lapaj e ka. Lapaj është. Një njeri që ka qenë pranë fondacionit Soros dhe është një njeri që nuk ka treguar asnjëherë vlera konservatore në qëndrimet e tij, në programet e tij. Është demagog që flet shumë llollollo dhe nuk do me përpiqet t'ua bëj qefin të gjithëve pa bërë premtime konkrete. Nuk më duket që është serioz dhe i pjekur, por ka ustallarë që e udhëzojnë se si të veprojë dhe të rezistojë dhe të punojë. Unë mendoj që këta po përpiqen, Kabala, Sorosi po përpiqet të kapin dy partitë politike, sepse ata luftojnë t'i marrin të dyja dhe pozitën dhe opozitën, siç u përpoqën me Lulin, po Berisha nuk e u la. Dhe ata po përpiqen, unë mendoj që kam pasur një taktikë që të vendosnin Lea Ypin, se ndoshta e ndjejnë që Rama është duke u larguar nëpërmjet SPAK-ut dhe dosjeve të amerikanëve dhe ndikimit të tyre mbi SPAK-un. Dhe ata nxituan dhe sollën një profesore marksizme, është patriotja ime, është nga i fisi mirë, me të cilin ne kemi pasur dhe krushqim me Ypët, por e vërteta qëndron mbi të gjitha, e vërteta që mendoj unë. Po, ajo nuk është, ajo nuk e fsheh simpatin për Marksin. Ajo vjen nga shkolla që ka bërë dhe Sorosi, London School of Economics and Political Science. E krijuar nga Beatrice dhe Sidney Webb, dy miqtë, dy kushërinjtë e familjes mbretërore Windsor. Këta krijuan komunizmin, këta ngritën social-demokracinë që me Bakuninin në vitet 1882 e këte aty brenda kanë qenë njerëz të tmerrshëm si Aldous Huxley, si ka qenë dhe ky Orwelli, Bleri, se Orwelli e ka mbiemrin Blair, Orwell e ka pseudonim, James Orwelli, i cili ja u nxori planet, këta kishin ndërmend që këtë agjendën 2030 të realizonin më 1984. Prandaj ai shkruajti vitit 84 që foli për vllajin e madh, për kontrollin, për shtetin e kontrollit total. Po, për shtetin distopian. Edhe super shtete në fakt shtetin ato, distopian botëror. Shtete me shtrirje të jashtëzakonisht. Jo, nuk mbështeten ata këtu. Ai ka studiuar. Jo, shtetet e përfytyruara në të Roman janë super shtete, janë kontinente praktikisht. Po. Dhe Orwelli ka lënë edhe vepra të tjera, por MI6-i pas vdekjes së tij i rrëmbevi kasafortën gruas vet dhe ja ka marrë libra të pabotuar po thua. Po, ka dhe libra të pabotuar Orwelli. Dhe më ikën nga Shqipëria. Janë edhe të tjerë. Tashi pse e dërguan këta Lea Ypin, mendoj unë. Minutat e fundit. Po, Lea Ypin e dërguan për të bërë presidente, por që të bëhesh presidente, se këta duan ndryshojnë kushtetutën, që të kam thënë do kandidoj unë për president, që të gjitha këto agenda të këtyre negative kundrejt shqiptarëve të përpiqemi sa kemi mundësi t'i frenojmë, dhe unë do të jem president i popullit, nuk do më propozojë as Berisha, as Rama, as pozita, as opozita, unë do dal nga populli. Si do të jenë rrugët, do t'i shikojmë, do t'i studiojmë rrugët ligjore për të vënë kandidaturë. Se këta do vënë pengesa të mëdha që mos ketë mundësi kollaj të dalë dikush. Dhe pasi kjo të bënte një tranzicion të kohën që do largohesh e Rama, mund t'ja jepnin partisë sionistët, Partinë Socialiste, me sa e kuptoj unë, duan t'ja japin kësaj ministrës së jashtme, Spiropalit, e cila është me origjinë Jewish nga fshati Çoraj, janë Jewish ortodoks ata, në ndryshim nga ftera që janë Jewish muslimane, kam thënë dhe njëra dy herë tjetër, dhe do kalojnë në opozitë, kurse grupi i bashkuar, pasaj, mbas kësaj qeverisjes së Lea Ypit, që do përpiqet të favorizojë Sorosianët ke opozita, siç janë ky Qori, ky Adriatik Lapaj, ose politikanë që janë pak naiv, jo të Sorosit, por si kjo mundësia, po të shikosh për shembull ajo Erald Kapri dalin në mbështetje të Izraelit. Erald Kapri u bë antar i fondacionit Miqtë e Izraelit, aleatët e Izraelit. Po, pra, shiko, Kur je në politikë, nuk është mirë të kun, t'i kundërvihesh Izraelit, siç bëjmë ne për shembull kur themi të vërtetën, që mendojmë se ne nuk jemi kundër askujt, ne themi të vërtetën. Por nuk mund të thuhet në politikë disa të vërteta që dëmtojnë vendin tënd. Më kupton? Ka një diferencë midis analistëve dhe politikanëve. Unë s'them që ai të dalë dhe të flasë kundër Izraelit, kupton? Por jo të dalë pro Izraelit kur Izraeli po bën një gjenocid të madh dhe po shfaros atje është hipokrizi e madhe ose është Janë dhe pesë deputetë të PD-s në atë grup. Ose janë naiv dhe budallenj dhe nuk dinë se çfarë ndodh, ose janë interesaxhinj që brohorasin pas Berihait për të bërë karrierë. Kjo është e turpshme që nga Shqipëria dalin fytyra të këtilla në mediat ndërkombëtare. Lea Ypi iku dhe u largua, po më vinte për të qeshur se si e frynin kaq shumë këta. Disa gazetare morën në pyetje, di pesë gjuhë tuaja, po çfarë se di pesë gjuhë, edhe 50 po di, edhe e di kush di më shumë gjuhë nga tëra. Di kjo chat GDP-a. Hajde vëmë chat GDP në bëjmë, se di shumë gjuhë tuaja chat Diellën GDP. e bëm ministre. A? Diellën e bëm ministre. Mund ta bëjmë dhe një tjetër Diellën do t'ja kryeministër. shikosh ajrin këto kompanit e biznesit me logjikën e ftohtë kur t'ja u nxjerr tatime, taksa, do t'i thyejnë në mes që të mallkojnë veten që janë marrë me biznes. Dhe po ta shikonje këtë Lea Ypin se ndoqa dy herë kështu. Kjo ka bërë dy fakultete, ka bërë Është pedagoge. ka bërë doktoratura, Ka bërë dy është libra. pedagoge në atje në LSE. Ka bërë libra, ka mësuar pesë gjuhë tuaja. Ma po sa vjeç është kjo? 170 vjeç është kjo që i ka bërë gjithë këto? Apo mos Jo, ka këto gjë i ka bërë, po me çfarë vlerë i ka bërë? Se për shembull librin e saj mos, të parë. mos ka ndonjë mikrochip kjo ja kam futur këta të Elon Muskut. Ja, më jo, që librin para e saj të 25 parë vjeç. unë e kam lexuar, nuk e di a ke lexuar ti atë të lirë. Po s'kam kohën të lexoj librat e 25 vjeçarëve, nuk lexoj unë Unë e libra. lexova sepse të gjithë njerëzit që takoja më thoshin Lea Ypi, Lea Ypi, hajde më ta marrim ta lexoj. Çfarë ishte ky libër? Ajo mua atë është një- gjatë atë për mua deklaratën, është një- atë deklaratën që bëri, sikur ja kishte bërë Rama një lloj. Llaç që dhe të baltaqi dhe të e kishte bërë llaç kjo. Do me të shpreh të këtyre fabianistëve trushpëlarë, llafe gjatë, mendje bosh, demagogjik, propagandistik, budallenj, interesaxhinj, materialistë, me shpirt zero. Lea është Lea Ypi, Lea është çfarë majtiste, Lea Ypi, mo? majtiste e thekur, Çfarë është kjo Lea Ypi, mo shumë një llafe bosh? shumë më majtiste se sa Rama, se Rama është vetëm në retorik majtist, por në praktikë është fashist. E ka lidhur ekonominë me 10 vet gjithsej. Po, ta kisha fjalën për librin, e mora dhe e lexova dhe e para një herë kuptova që ishte një libër pa një gjini të caktuar. S'kishe çfarë të bëje ndonjë gjë më të mirë më kaçi që lexove librin ose? Po e mos e s'është keq edhe të lexosh ndonjëherë, edhe në një gjë që mund të mos të pëlqej. Po zgjidhi Po gjëra. problemi mo, të i parë kam ishte thënë, që mo, s'kishte- Kastro, zgjidhi gjëra që Ishte lexon. gjini. Pra ti e lexoje dhe thoje, po lexoj letërsi artistike, pra trillin, apo po lexoj kujtime. Ngatërrohej kujtimet e saj me trillimin. Po çfarë është ky libër? Cili ishte ky libër? Me demek jeta e saj në Durrës në fund Çfarë viteve është kjo? 80. Çfarë është kjo? Ka bërë ndonjë shpikje të madhe që ka bërë jetën e Jo, saj? mirë, më mirë. Ore, mund të bësh një libër, mua më kujtohej vazhdimisht Kadareja me Po mirë, kronikë ma mund kur t'i duke e bësh, lexuar. i bëri Casanova kujtimet kur para se të vdiste, ishte 78 vjet, kish udhëtuar 70 kilometra në ditë në epokën e kalit, kur ishin udhëtimet me kal, kishte parë gjithë Evropën. Kishte fjetur me më e shumë se kishin 1000 gra. E kishin pritur gjithë krerët e masonerisë botërore, e kishin pritur gjithë Si, po, nuk le të personalitetet them më se të çfarë larta ishte libri në të botërore. vërtetë. Ishte një nga dashnorët më të mëdhenj të të gjitha korave dhe më i suksesshmi, ishte një nga kumarxhinjt më të mëdhenj në diskutimet me këtë Libri ishte ca, po ta them me dy fjalë. Jean-Jacques Rousseau ndiheshe se unë i kam botuar katër vëllime nga gjashtë që ka, do t'i botoj edhe dy të tjerat, të atij Jean-Jacques Rousseau duke nxënës para Casanovës kur ulesh në diskutime me të, sepse ishte një mendje gjenale, një njeri që u arratis nga burgu Piombi i Venecias, në një mënyrë spektakolare që dhe sot kur shkojnë njerëzve u duket, domethënë, fiction, jo një diçka e vërtet. Edhe shkrojti kur ishte 75 vjet, shkrojti kujtimet e tij me një modesti, me një gjuhë shumë të thjeshtë. Këto përdorin në dy fjali, 40 fjalë të huaja, i zgjatin, e i stërzgjatin, se duan ka filluar duan të fshehin ignorancën e tyre mbas fjalive të stërholluara, kur njeriu jo, kjo është shkruan shumë thjesht. Kjo është më keq, sepse kjo mundohet ta paraqesë Shqipërinë e viteve 80, që unë dhe ti e kemi përjetuar, që e dim që ka qenë një mizerabilitet, një varfëri, një zhvetënim moral, njerëzit spiononin për një çap bukë, komshiun apo vllajin apo motrën. Sipas Lea Ypit ka qenë një vend shumë interesant, shumë i këndshëm, ku ishte qejf të jetoje, ku mund të ishte fëmijë, mund të ishte fëmijë i lumtur, jo s'ekziston talloni në librin e Lea Ypit. Jo. Fëmijëria e saj ka qenë jashtëzakonisht interesante. Mos i pëlqente në atë kohë jetën ajo se ishin njerëzit shumë seksi. Jo, më e pëlqen sot që ka studiuar marksizëm. Sot pëlqen. Po, prandaj pra pikërisht apo pëlqen atë që ka bërë Shqipëria këtu. Po janë këta pra nga globalistët. Është apologjete, është nga këta që sheqerosin. Po pse iku Lea Ypi? Se unë bëj analizat e mia. Po do vi prapë me mia. Jo, ajo tha llaçi që mos, e nëse do vi prapë. Përpiqu ta kuptosh se çfarë thot atje Le bre Cako se po e morin telefon. Lea, edhe ne po të hedhim pak llaç, se e meriton në këtë drejtim. Po i tha Lek Soros i shkon në Shqipëri, siç erdhi Endri Shabani nga fakulteti dhe u bë kryetar partie këtu, do vi dhe Lea. Mirë, po deri tash kjo tokë minuta e fundit është në kontrollin amerikanëve. Ti e di çfarë tha këtu Hillary Clinton, e tha 2-3 herë në parlament, 300 vjet do jeni me ne. Pra ka një marrëveshje të fshehtë, se nuk e thot kota 300 vjet. U dhan 45 miliard dollar që u çlirua. Po varet. Mirë, po kontroll të cilës Amerikë, po mirë. Të Amerikës së Sorosit apo Amerikës së Trumpit. Nuk ka të bëj fare ajo, Shtetet e Bashkuara, nëse e kanë marrë me marrëveshje të fshehtë, kushdo që të jetë president do ta kontrollojë dhe qeveri. Okay. Dhe vetëm po të prishet ajo marrëveshje me luftë, atëherë nuk e dim se çfarë mund ndodh. Dhe në këtë kuptim Amerika mund t'i ketë thënë Sorosit, merre mbrapa atë që ke dërguar, edhe do t'i hedhim ca llaç, ne i ka thënë, dhe ajo do të largohet, sepse aty do ta drejtojmë ne jetën politike se çfarë do ndodhë në të ardhmen në Shqipëri. Rrofsh, faleminderit për bisedën, shpresoj që kemi thënë dhe gjëra me vlerë. Faleminderit. Veç gallatave që kemi bërë, që na takon të bëjmë të pak gallat. Edhe Lea. Lean e dua shumë se e kam kolonjare si Lea dhe është nga një fis i përsosur, i shkëlqyer. Xhaxhaica ime është Yp, xhaxhaica e babait tim, më fal, është Yp. Ka qenë e persekutuar dhe e dënuar me gjyqin special që u bë në Korçë, me Xhevat Mborjen e me gjitha elitën, ka qenë vetëm ajo femër, quheshe Axhire Ypi, dhe ka qenë gruaja e xhaxhait babait tim që quhet Shefqet Cako. Dhe kanë pasur shtëpitë në qendër të Korçës dhe u kanë marrë me diktaturë. Shefqeti u kthye nga Amerika, xhaxhai babait tim, ishte inxhinier, jo, se mund të thonë që ja fut kot ky. Këta ypët. Shefqeti u kthye nga Amerika në luftën e Vlorës, bënte pjesë në atë i binte saksit në grupi Lira, i cili këndoi këngën Vlora Vlora me Thomanasin, drejtimin e Thomanasit, dhe xhaxhai tim ishte drejtor i botores për Korçën. Ka bërë disa rrugë atje, rrugën e Lozhanit edhe disa rrugë të tjera rurale në zonën e Korçës, dhe u pushkatua nga komunistët në vitin 43 pa filluar lufta civile, e kanë kapur në rrugë duke ikur në Tiranë në një moshë relativisht të thyer, mbi 63 vjet, 64 vjet, dhe e kanë pushkatuar disa nga këta komunistët e batalionit Reshit Çollaku. E mbyllim atëherë. Po. Faleminderit, faleminderit dhe juve që na ndoqët. Ju uroj një javë të mbarë dhe ju lë takim javën e ardhshme. Mirupafshim.